kallëzoj një herë lookun. Tada, jem ndreq te Jasmina, duket Innova. Ta, by the way, e kena përcjelljen e qikës House Albanushit. Edhe normal aty jam nusi, normal që jam qështu. Qështu po dokna. Apo që një flokt që i kom gjurus. Sa bukur po dalin. T'ju kallëzoj tash dy veshje që kam me vesh, pa tjetër do të me vesh dallamën, ama njëherë kam me vesh mitanin. Po njëherë unë këtë për veshi dallamën për me ju kallëzu juve. Edhe tani e veshi në fund mitanin e zi që e kom pos plan. Kësi heri e kom përzgjidh këtë dallam, do të thonë ma rona që ka ekzistu te butiku Shëfikja në Prizren, edhe mrena janë kulet edhe korseti, amo korseti peshini, çfarë duhet po ti për cutie. Ta veshin njëherë dallamën edhe gjithat ja u kallëzoj se qysh duk, na qysh ka më duk ma vonë, tani shkojmë te ky mitani këto. Okej, kjo është baza edhe poshtë nova këtu, po nuk ka kanë të më mirë, tash të di. Kjo duhet kështu. Pa ashtu kështu nuk duket ma mirë me për dallame. Shkojmë me dallamen. O, me thonë, get ready with me. Krejt, u harru. Shkojmë qështu. Ah, by the way, Zuki, shumë shmugël po dukesh. A bëm si të do? Po di, a me vesh në setër, a mos me vesh asnjë heq. Që? No. Lira, ti num, kur nuk di qëto lira me qitë në vem. Qështu. Edhe ky mendil, ama një shtikulat. I më tha dhe shtikulat, jo kallëzoj krejt komplet. Kallëzoj outfitin e parë që kam e vesh. Qëtë lookun e përfundova me të gjitha, tash po shkojmë te ky looku këto. Ja kallëzoj. Kam e vesh këtë mitanin e zi nga Shëfikja gjithashtu. Me këtë këmishë që e pata një ditë me mitan të bardhë. Edhe kur i martu, nana Albanit mi ka dhënë si dhuratë qëto dimija dhe tek tash janë kthy në mod. Do më thonë janë të vjetra 30 vjet, 28, 29, kështu diçka. Edhe mendoj që kam kombinu perfekt me këtë mitanin. Bazën e vesha, ta shkoj me këto dimija. Tash, inshallah di qëto me vesh, se ato kur po janë më rruza tepër ma kallaj, do më thonë, pështim. Janë qëto si të hekuros në... Kena hek dje, kena me thonë në YouTube, që kena hek dje të i hekuros. Oh my god. Jo më duket, po jam 100% e sigurt që nuk i kam mirë. Diçka ku tash për shoh që definitivisht nuk i kam mirë. Unë vetëm një herë po i veshi, pavarësisht juve me u kallzu. Tani ma vën me ndreq lira apo dikush. Këtu është me rëndësi ky mitan. Unë kur kom pa këtë mitan, më thonë, qëta, qëta dhe nuk ka tjetër. Definitivisht. Dhe kolonën e kemi këtu. Edhe me qëto lira tash dukati, jo mirë po duket, mendova që nashti nuk shkon. Tera, jo nuk pasën qitë mirë. Shtiklat. Nashta ma shumë kishin shku të zezat, a unë masi nuk i kam kaq të mëdhaja, po i marr këtu. Ky tasvesi shaf sa po shkoj me këtë miton, nuk di se çka me i thonë, ama po shkoj me këtë mindil. Ashtu jo qaq nuk shkojnë me këtë miton, ama me dallamën po. Dhe le t'jetë ky looku për sot. Na shihemi shumë shpejt me një video tjetër, gjithqysh në YouTube.